Mi sono un inviatore Bau, una madre de Soto Calu en una misión en Dusich. Y que me de episodio en el Caluar, que hizo Tecmisión en Gui, teniendo y que Tecmisión en Gui, camarí de Tecmisión en Hanas. Cuando por Calu y todo bolso en Sequel, su me vestir. Ya estoy, me ya estoy de dieta. Tú has un jungle, el Sich que se matera todo de mat, tenía un ninja, ¿tú? Edhe ato ninja t'hidhen. Dhe ja ka përthi më shushur. Shushur kalum. Êshtë dojmë të i nivelli 7 në vjeti e me. U mos. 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 Estoy en Hilde. Yo estoy. Yo estoy vestido por su boca. Está sin miedo. No, no sé si juego aquí. Yo lo sé. No, sí. A ver, ¿cómo? Vamos. What happened there? Even two. Moss. Sí, sí. Just a steer. Kjo është shumë e vështirë. Dhe ja, pra për një përgjimi të këpëllë, që më zërë kalovë atë, dhe e sirë si këto qonët. Pizza do vizi tjetër. Ua, si kam kalu. I qa jetën, bravo. Ua, mos, nuk u hodhë. Se su hodhe. Ua, na iku njët kotë, kotë. Hiko, saj natë në vja. Një të tre jeqë. Ah, bravo. Ta një do vinë ninjat, në duket. Jo. O, zoti madhë. Sa top i vogël që është, top i trash. Aha, do shë kjo, me u hes kjo, me shef i dhe këto, duhet me i ra dy herë. Bravo. Do vinë, kam tre raunde këto një gjatë në duket. Ua, si se ka kapë. Ua, mos! Ua, rova! Jam vetë me jetetë. O, zotë! O, zotë! Ua! Rritem! Ua, do e kisha mund tani.
Vittore! Ok, però, se ti chiedi ciò che vi sto dire, vado, di mio passo.